Samiti i dytë i diasporës shqiptare që pombahet këto ditë në Tirani ka nisur punimet sot paradite. Në ceremoninë e hapjes së samitit morën pjesë autoritete shtetërore nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut e nga troje të tjera, si dhe përfaqësues të shumtë nga komuniteti i bizneseve të diasporës shqiptare. Hapjen e punimeve të këtij samiti nga foltorja e përshëndetën figura të shtuara të diasporës shqiptare, ndër të cilat edhe biznesmeni dhe filantropi i mirënjohur shqiptar Lazim Destani, i cili në këtë samit merr pjesë si përfaqësues i komunitetit shqiptar në Gjermani. Lazim Destani çmoi shumë mbështetjen dhe përkujdesjen e autoriteteve shqiptare për organizimin dhe mbajtjen e samitit, si dhe gjithë ata që dhanë kontribut për këtë ngjarje të rëndësishme për zhvillimin ekonomik të rajonit tonë, ndër të tjera ai tha: Më toja ime do të ishte të bashkuar jemi më të fort e më të fuqishëm. Në këtë rast, i përgëzojë krerët shtetëror të Shqipërisë, të Kosovës, diasporën tonë si dhe të gjithë ata që dhanë kontribut për organizimin dhe mbajtjen e këtij samiti. Kohët që po jetojmë kërkojnë bashkim potencialesh dhe vlerash. Këtu mund të takojmë njerëz të shumtë profileve, të i bashkojmë forcat tona. Këtu të gjithë neve na ka sjell atë dhe dashuria, pasi e dim ne të gjithë se ma shumë se kur i duhemi vendit tonë, dhe do të japim gjithë fuqinë që kemi, materiale, ideore dhe realizuese. Zhvillimi ekonomik i trojve tona është me interes mbarë, kombëtar dhe parsor. Unë që muaj lartë, të gjithë spektin politik, si në Shqipëri, ashtu edhe në të gjitha viset tona, por, kur është në pytje, zhvillimi ekonomik i të ardhur, mendoj se interesat politike e partijake duhet të tejkalohen. Pas ceremonisë së hapjes, punimet e samitit kanë vazhduar me mbajtjen e 4 paneleve paralele me temat të ndryshme. I ftuar nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj, Lazim Destani mori pjesë në panelin me temë zhvillimi ekonomik i qëndrueshëm. Në këtë panel, nga 6 panelistët e pranishëm u zhvilluan analiza e diskutime mbi gjetjen e rrugëve më të mira për zhvillimin ekonomik të rajonit. Lazim Destani, me përvojën e tij mbi 4 dekada suksesi në sferën e biznesit, dha kontribut të çmueshëm në punimet e panelit, kundër të tjera tha: Çka mund të bëjmë ne? Çka mund të bëjmë qeveritë tona? Edhe ato mund të bëjmë gjëra të tilla që neve sadopak të na garantojnë për kapitalin çka mund të bëjmë këtu. Korrupsioni gjithmonë ka qenë edhe është në vendet e varfura. Mirë po, me u zhvillu pak a shumë ekonomia, unë besoj se edhe politika drejtohet. Duhet ma shumë edhe qeveritë tona të kthehen dhe të bëjnë ndryshime si mund të garantohet kapitali edhe të largohet korrupsioni. Në kuadër të diskutimeve të tij, zotri Destani e vuri theksin te potenciali i madh që ai shikon te rinia shqiptare. Nga ky panel ai e inkurajon dhe i përcjell mesazhe rinisë son duke thënë: Mandej gjenerata e tretë, thuaj se lindi në Gjermani, po edhe kurit, edhe u shkollue në universitetet ma gjigante të botës, ku sot ne krenohemi me rinin shqiptare që kemi në diaspor, si në anën e biznisit, si në anën e kemi të pënsuar në banka ma gigante të botës, si në anën e juridikës, mos folim për artin, sportin e tjera e tjera. Na e ka lakmi bota për rinin shqiptare shka e kemi ne. Mirë po, si të reflektoje dhe të qajo rini, qajo fuqi të vinje dhe të ape atë kontributin e vetë në vendlinjë. Jo se nuk donë, po donë një farë loj
tërheqje apo një lloj garancie. Gjatë fjalës së tij, kryeministri u shpreh se situata në Maqedoninë e Veriut është mirë, duke përmendur ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe në Maqedoninë e Veriut, por edhe marrëveshjen e Prespës. Unë dua të them se nga samiti i shkuar në këtë samit ka ndodhur disa gjëra. Dhe e them me bindje se nga samiti i shkuar në këtë samit Shqipëria është më e mirë dhe shqiptarët në tërsi janë më mirë. Nga samiti i shkuar në këtë samit, në kuvendin e Maqedonisë është folur shqip. Samiti i dytë i diasporës vazhdon me punimet gjatë ditës së sotme, ndërsa në mbrëmje të Pallatit i Kongreseve mbahet mbrëmja gala e samitit të dytë të diasporës shqiptare, ku përveç tjera shpritet edhe dekorimi i disa figurave kombëtare që shquhen për kontributin e tyre në zhvillimin e Adheut.